Zotë Reshi, si sot në vitin e parë në Tiranë është ekzekutuar vllai juaj Akimi. A mund ta thoni në këto vite çfarë ka ndodhur? Dini ndonjë të vërtetë kush e ka vrarë, cilat janë arsyet? Të vërtetën e dim që 2-3 ditë të para ngjarjes. Pavarësisht se u bën shumë spekulime të ndryshme, me kalimin e kohës, ku i thonë se fjallës që gjë është konvendin e vetë, edhe në qartë të gjitha personat që kam pagu personat ekzekutusit. Pra ju thoni që është një vrasim pages, nga kush dhe pse? Po, ne kishim konflikte që kemi akoma me fjallë, në Dibër, me familjen Tafa dhe Gjura. Konflikte që lindën më njërë të pa kuptushme, si është gjelozi. Gjelozi, intriga, nga më të ndryshmet. Gjelozi biznesi më shumë. Luaj administratër e Bingo, Luaj Rafatish, konkurenca, erdi 97-a, fillon këta tradicioni, njëzit u banë me armë, u banë trima, intriga bëri punën e vetë dhe kështu vazhduan, si masja me mion. Kur ju thoni që dihen autorët e ngjarjes, atëherë pse kjo ngjarje është e mbyllur dhe pa një përgjigjes? Se njëri para se s'ka ndash, se s'ka ndash, se s'ka pas drejtësi. Pra thoni që është faji strukturave shtetërore? Po. Vesh vllajt mi janë vrarë dhe tre persona tjerë, tafërm familjes. Cilët janë? Cilët janë? Njëri është vrarë me 17 maj, këtu është dhe zona filla e konfliktit, për i plagosit ndodhur në vitin 1996, nga konati im në atë ko, i qytur Hektor Morati, në almet 20 vjeqë. Plagos shtetësin të pirë, me leqë qura, ose si që thirin leku. Konflikti ndodhë në vendin e qytur Vapori, ose pazari poshtë. Konati ka qenë me i makinë Golf, nisha dysh, nuk jam i sigurt, po sa gjerë. Me leqi ka dali, ose leku më mirë, ka dali birë, në timon ka qenë një shtetës foga rrethi Dibrës, ka ndalu makina dhe i ka thanë që zbrit nga makina, gjali tri. A i ka thanë, futu mrapa se ka e venë. Ki pire ka godit, e ka godit sa që e ka gjakos, dhe është futë mrapa dhe ka thanë, shoferit me dërgo të këlligjat. Kërë i futë rrugës ligjes, ki nërve sipër ka pas një skorpion së mbres, punati, Hektori. I kthehet dhe i thot se ki ofendon me nana, me motër. I thot, nana skepse më shabë, motër e të kam martume, dhe i zbras karikatorin kandhe. Ne ishim e njëftojnë, mu shkoj, si kishim marrëdhënjet e mira me ta, s'kishim as një lloj problemi, madje sot personi mi fjalë që është kthi në armik, direkt mi fjalë, vllai ose familja, komplet, ne kemi pas marrëdhënje shumë mira, unë personalisht, me pajtimin. E i në të kondodhë është në Itali, e marrë vesh, me leqë gjura, plagos, vjen policia, bërë një kontrol të shpia e Konatit, ati ndodha unë, që ka ndodhë, bëhet fjallë për ishte koha zgjedhjeve të vitit të 1996. E marrë vesh që me leqë gjura, po unë nuk e disha që kush është me leqi, që ishë mësu me emrin leku. Shkën spital, e takoj dhe i doktor, Arif Hasani, në koridor, i thëmë si është filani, mirë është sot. I takoj ati, të kdera ishte e jama, edhe një vaj vogël, të një rritë e 30 ca vish, bilbili. Normalisht ishin të prekur, mi fjellë, që shifëshin njëri unë e vetë shtratë. I e takoj lekun, ishte mbulu me batanije,
e ngushloj, dalë për jashtë i thëmë doktorit, rëgjallëj, i thëmë, Man Qabat me ndimu që të shërohet sa më shpet, Arif Hasanit. Thot shqyqish zoti, thot nuk i ka prek, thot plumbje, thot asë të kockë. Thot për dy javë, tre javë është në kam. Kjo, ne se pas taj... Ky ishte momenti që përplasët dy familje, po, më tha që janë rrë tre pjestarë, më më thonë që të janë katër. Për veqarimi dhe të tjerë. Është dhe ektori që masë të njërje, pajtuun me fjellësi që kanë ata, pajtuun me vonë u këthin dy vlezhin nga Italia pajtimi me Kurtin, edhe u edhe në ultimatum solën dhe fjallë që kafet janë prish, se ne nuk kemi pi kafe. Ne kemi qenë Itali, ne nuk pajtojmë, u thinë debat. Ne shë këtë djali, mundoshim që ta spostojmë i fjellë, që ta shmangim i fjellë, mos e lejmë që të dalë bulevardit, pati 2-3 incidente kështu, pas të vjenë viti 99, janari 99-ës, unë do dhe shërë Macedoni, diku data 11 janar, se me kam e mborin e fort. Me të bëjnë telefon, nuk përnë shkishe dhe telefona në të kohë, po ne kishim një telefon satelit në të kohë, nga Macedonia, me fjallë, bilës vidin e frisni familjarët aty, që kishin njëzit jashtë. Më merë kunati vajtë, Zamiri, dhe më thotë, e di që kanë nërë, thotë, i kanë nëra agimit, kanë godit ditë agimin. Po kush, thotë, pajtimi, një tjetër misir cena, bashkëshatari tine, po pajtimi që e kështë godit, kishe shku të këbingo e nërën lanë darkës, në 10 mbyllës e bërës akumulimi, kishe himrena dhe kishe kërku për i sërin për jashtë. Kur kanë dalë për jashtë, i lokale të i përbalë, kishe godit që të pistoletet. Kokës, keqë. Se vëllajim si ka pasan kujtë plashtë në jerë, jo të mërë të me i fjerë me pistoleta, me thika, me këshu. Kishin rëthu, mi fjallë, bashkë me familjen tafa, kishin marë masat dhe kishin rëthu venin aty. Ishin sigur që unë s'isha, jo se isha unë, dhe isha unë e temi mathë, po nuk të kishin shku punët të shumë. Që në këtë moment, me të thamë drejten, unë nuk e këm pa më të dibrën ditën, natën po, së në vitë të turpë. Solën, njërës për pajtu. Bi fjallë pajtimi, letë dalë me një venë, isha nëzitu, se unë nërë dhe kërkosha hektori, nishte hektori pa uvra, ky. Me thamë që është hektori të aty dhe erë dhe për atë. Po gjakë dhezi e godita. Mirë. Pas ka që vite është vazhdoj konfliktet mes familjeve tuaja? Po, po. Janë histori të mbyllura? Jo, jo, si histori të mbyllura. Mbyllura janë se të shi përdesa unë isha i fundit edhe me lojt e vetë që i bami, që në futën burë, ata të mbyllë me kanë, brezilishëm, bëjnë bizneset, bëjnë kontrabanda. Unë të vetë e në gjëna që ditë, se në vërdej me burë, për i marrë vesh gjitha. Kur thonë jeni i fundit, që ta keni parasysh, jeni djali i vetëm, tashmë në vetur i familës? Po normal, normal, që ne s'kemi që ne i fishë, ne i kushe ti, në mbiemri, në mbiemri, është i të zgjatur, e kuptan, po. Si gjak, i dhe ati që kanë gjelë, kam një djarë 20 vjeqë që është i mbyllur, i nguju, ljargu nga shkolla, kaqë, e zhe tjetër. Ju keni më shumë se 8 vite i izoluar në bank. A më ta shpjegoni si është jeta juaj këtu brenda transferimi nga një i burg në tjetrin, takimit me familjarët, kjo pjesa e rëndesës edhe po shkak se keni patur humbjet në banë familje, si e përballoni? Se ti, për bëllimi se di, zote edhe, nështë atë kështë qenë ajtjetë dhe kështë plasë zemra. Dhe gjithë të fatkesi, dusë burë, vdish nana, vdish baba, së di ma zvare. Asë me shku me uhedhë një dorë dhe, e kuptonë, asë me marë pjesë varim. Drejtësia ju ka shpallu fajtor për vrasin e Maksim Lalës, është një gjarë në fakt tronditëse në opinionin publik shqiptarë. Ja. Ju jeni cilësuar si një ndër njerëzit që keni qënë përfshirë në të një gjarje.
por në fakt se kemi thënë asnjëherë zyrtarisht edhe publikisht versionin tuaj. A mund ta rifini se çfarë ka ndodhur me këtë ngjarje? Pse na vjen drejt tek vrasja? Kush ishte në vetvete Maxim Lala? Për shkak se mesa kuptoj ju keni patur dhe njohje të forta sepse jeni vibranë dhe po prapë dhe viktima është në Dibra. Mund ta thoni pse se çfarë ka ndodhur atëherë? Po, ta themo. Maxim Lala është vra dhe urdhru nga Ymer Lala. Nga nëse li qëtë me një gjithë tjilë? Nisëm sepse ofertëm është bëmu nga Ymeri. Si të shbërë oferta? Po që duritët Maxim Lala. Ku dhe si u aburi të ofertë? Po ofertë kishtë gati një vit që bështë ofertë. A manë baro punë, do të një moj, do të bëj, do të këthej, ndima bështë fjallë me fjallë reciproke. Po të tonë? Në e thonë me qartë? Shkëmbim, me qartë. Po, me qartë. A manë në Maxi kishtë dëgderu dhe familjes vetë, edhe shëqëris vetë, të gjithëve, që Ymer Lala do në vra. Madje, u e kësillon dhe manet familjes vetë, që mu po më ndodhi t'i qka, ndodhë nga filani. U shë banë, e shërë banë, pak rënsi ka, po, nga filani. Pse, të shpikëj unë, si pas i merit, babaj i Maxit, në kohën e komunizmit, i kështë futë në burgë që atin i merit, të një kësharë koha për hakmarje. Por, nga biseda që këmë pasë në Maxit, se Maxit ishte afru me fjerë të këne, të këmë dhe të këdlajë, edhe me vajnë rinë të shumë. Nuk ishte kjo rësia. Maxit që fëmi, kur i meri ishte person kërkim, ishte ushtari i merit një fjellë që e mandë me vete, shko këtu shkoti, kuton? Dhe i dinte shumë gjana. Kishtë arkoa dhe ishte rritë, Maxi. Ky i kështë spostu dhe Maxi kështë fillu duke folë me fjellë për budaliqe të i merit. Që të kthehemi të thejpi qështjes, ju thatë që ky njëri, ky personaj cilën, thoni që është Ymer Lala, ju ka bërë një ofertë për të ekzekutuar për Maxi. Cila ishte oferta konkrete? Oferta konkrete ishte shkëmbim pasmish. E kupton që do thot, vrit ti për mukte, duraso unë për ty me fjellë ta. Këtë do vristaj? Po, unë kisha shumë. Dhe në fakt, ju morët pjesë në vrasin e Maxim Lalës? Po, këtu është gjithë puna të një që të sërën. Cili është roli juaj konkret? Sepse ju thoni që bërë një oferë, por ndërko, po, keni marrë një dënim 25 vite po, nga prit, të zjeshtë. Po, ju e kom marrë 50, ju bashkëmenipin kom marrë 50. Da. Puna Max Lalës është kjo. Unë, personalisht, bashkëmenipin tim, asë një pikë gjaku nuk kam derë në i fjallë, nuk i kam derë Max Lalës, dhe asë një pikë benzina. Se shdo të djegaj. E ti? Ta. Maxim Lala është dhura me 9 maj të 2005-ës. Nërë dvona me i fjellë të menjezi. Ku foma është gjithë diku nga data 12. Diku nga data 14, 15, 16, 17, me në atine datave, një gazet koha jonë, në atë kohë prone Nikol Lesit, shkryot një artikull ku thotë, arrestohet të luftareqi, vrasësi i Maxim Lalës. Një kohë që unë isha para Ministrisë Rendit, që kishim bingu në atë kohë administroshëm me shtetës e Bulgare, dhe asë nuk isha arrestu dhe asë nuk isha ndalu. Që këtu filloj me i fjallë, si me thonë, intriga. Me i fjallë javu një emër. Që dalim të ke vërteta, bëtë fjallë, për në për ta të regoj këtë. Në vërteta si pas jush? Po, si pas me e. Si një person, nga Shkodra, i thëmë një filanin po.
Por kështu shumë ka shkruar një artikull. Lutem se po i largoni Thelbi. Ju thoni që nuk keni lidhje fare me ngjarjen. Jo, un kam lidhje me ngjarjen. Si? Po kam. Në çfarë aspekti dhe cila është konkretisht përfshirja juaj? Po përfshirja ime është kjo. Max Lala kishte probleme ekonomike. Bashkë me një shtetas nga Borreli, Ibrahim Porja, kishin dërgu në Macedoninë, në Dipër të Madhe, 176 kg shash. Në atë kohë, çmimi varionte tek 100 eurot. Pasi nuk marrin lekët nga shtetasi Macedonë, Shqiptarë Macedonë, janë unë smuqë. U afru të kunë për me marrë lekët. Unë jetosha shumë në Macedoninë, kam jetu gati 10 vjetë. Që në zonë në orë strukë. Më vonë, thotë, Maxi, thotë, si t'ja bëjmë, thotë, në mirë besimin tamë, thotë, du me qëllë dhe i dorë tjetër. Që sa dush, i thashë, unë këti garantë, se se marë kur. E vërteta është, që unë kur një të time s'kam fitu 5 euro në herë nga si lëjë trafiku. Këtë me i fjellë, të verifikaj kur të dojë. I thash bëtë qatë dush, që së herë dush, unë nuk t'i garantë për këtë punë. Po more këtë lekë mirë, po si more, shumë. Nuk e di mirë, po diku ka që udhe një 200 kg, nuk e di fikse. U bam, gati 30 euro. Maxi kështë më bërë një shpitek, stacion e autobuzëve. Jo, të ishë parku e autobuzëve. Më sa duke të kishët papagume, borgje kishë shumë. Pashketote me i vajës, punë të vetë. Tani, duke pas situatën, për më të asëm troqë, i më lale si shkon djali tezës vetë, kalosh damësi, bashkë me pajtim gjurën, ta e më abete që mi ka fënë vetë i merim. Dhe e takoj në tek stadiumi që më stafë. Dhe i thonë, në hiqë një reqë, mi fjellë mu ose e gimin, të tjeqim Maxin. I thonë i merit. Tëmë këmë abetim i ka thonë vetë i merit, mu bashkë me vlajtë. Bashkë me vlajtë tim. Po me shumë më abetit i bëtë më mu. Se Maxi Levishtë e shkotë shpesh në Itali dhe ta kishin bazët e vetë dhe dishin kur i të Maxi në Itali. Dhe se kishin probleme i fjallë. Të një duke pas situatën, unë diskutoj me vlajtë. Vlajtë ishe shumë i tremë në kuptimin e saj, se ishe marrë e me kështë loj punësh. I thonë mërë, a i themi nuzit, në gjenë e njëri i prija, nuzit borë që ka me fjellë Maxit, e kuptonë, e bëjmë një rrugë e di punë. A di, bisedonë, thotë mu, është gjallë personi, nuk kam dhekë. Kam bisedu me nuzin dhe nuzi gjeti një burgazhi që shetë nga burgu, nga di bre malë, e me se di, a shkete thjesht me gjetë se ka pseudonimin Puqi. Pas kësaj, dhume me një loj. Tani, diku nga data 7 maj, unë kam levizë me Maxin për Korqë, bashkë me një shoku në vetë, jemi këthi nga mjezi. Një natë para, i kemi thonë Maxit, bashkë me vlajtë. Meri këtë armë, se të një nëgjarje në gjithë një katër kalashnikove shumë fisheke, karikatore, një uniformë shumë, kamuflashë. Meri këtë armë dhe të nëzirë shfilën venë. A ty për të vra Maxi. Me makinë ka e së parë vlaj me një sam patrolë, për të kontrolu rrugën, edhe për të mësu venin, ku dhe jetë, me fjallë, vendi që dhe linë armët. Nërsa Maxi me një makinë, Toyota në dukët. Toyota. Armët bagarë dhe kanë qarë rrugën dhe kanë shku dhe i kanë lanë fila vendë. I ka thëmë cilin e këta armë të unë, këta dhe Maxi, se ishe bom i fjellë mua peti. Këtu dhe t'ju zemë pritë, a shu i pa të thëmë dhe unë i fjellë Maxi, dhe këto? Këtu dhe t'ju zemë pritë hasmeve, gjyja hasmeve që t'ju dhe t'i bra. Dhe t'ju zeshe pritë, po ishte puna me nëzire armët. Me datë nënë diku nga ora 8 e darkës, është marë personin nga Macedonia, dhe është vendosë të armët.
shkopet. I fshehur, kupton? Puqi. Po, kupton. Po. Me datën 9... Pra që ta kuptoj, ju thoni që ky sotria me këtë pseudonimin i ishi burgosur... Po, po, në dybre mama, në dybre mama. ...njëriu që ka ekzekutuar në asimilatën? Që ka ekzekutuar dhe që ka djekë. Po. Ka ju pranoni pjesën që e keni futur në kurth, e keni shtyrë po, drejt vëndit të, po, të vrasjes? Po, po, kjo është të vërteta. Po, ju si keni pranë në faktet tjilë në proces? Unë s'ka pranë shumë gjana, për shumë arsye. Pse? Për jetë të themon tim. E para, me ekonominë në zero. Gjithë do thotë ekonominë. E para. E dyta, pas njëri që të mbroj për jashtë. E treta, familja jashtë. Plus, jëmë qmenë komplet nga manipulimet e dosjeve. Ju e ndjeri rrezikuar për jetën tuaj të familjes dhe keni fshehur të vërtetën për një ngjarje, po thoni? Po. Po keni kërkuar, keni bërë ndonjë negociata ose keni biseduar mbase me prokuror, me avokat, me gjykatës, me njerëz në pushtet po, që të ofroni gjithë dinin tuaj dhe faktet tuaja për këtë ngjarje dhe të tjera? Këm, nëse keni dhënë një marrë status të mbrojtur? Po, kam biseduar me shumë njerëz. Kam biseduar faktikisht që ti më realist, që ti me realist, statusin më afruan mu, policia, oficerat e policis, të shi, nuk jem budalejnë, e kupton, ata ma se dishin shumë mirë vërtetën, se kush është urdhëruesi, për qarë si jemi fjerë është bërë, se këtë ma bete dhe si e pone di gjithë tibra. Gjithë tibra di. Një të lutëm, për pari ligjit flasim e fakte, po, ju afruan statusin e të penduarit apo të shpitarit, po thonin? Të penduarit. Dhe ju nuk e pranuat për cilën arsye? Po nuk e pranova për momentin sepse shpresosha që do të më ndihmoje. Kush? Zotnia i Meri. Po ju po flisni 11 vite më pas. Jo 8 vjet. Tuta po flisni nga momenti i ngjarjes, po, 11 vite më pas dhe 8 vite pas jeni në burg. E para keni u prova për ta vërtetuar se është një akuzë shumë e rëndë që dërgon njëri i cili mund të rrezikojë një dënim shumë të rëndë, i cili ka një familje në mbrapa, ka një reputacion dhe një akuzë juaja mund ta shkatërrojë atë. A keni një prova për të vërtetuar gjithë këto që deklaroni dhe pse pikërisht thoni ai person? Cila është ajo provë fort që ju e vërtetoni që po ky ka lidhje dhe ky është urdhëruesi i një krimi? Po cila duhet prova më e fortë në fjalë? Kur mos më ka bërë gjë ai njeri, vetëm thjesht ka ar momentin më fjalë më thon vërtetën, se u lodha. Aq më tepër, që di shumë vetë që ajo shprehë në përvene tjera me fjerë. Aja e din që unë e kam bërë, aja e di që e kam bërë unë personalisht. Mi po puna është se me 8 vjetë unë bashkëtosha me shtetës në Bulgare, aja kishtë të ditë lindjen, me 12 e kisha unë. Dhe unë këmë qeni pozicionum të këni hotel Leon është Prishta një vjetë në Pogradec, bëshëm ditë lindjen gjithë bonë herë, Macedoni herë, shumë e shumë. Dhe njëftimin ja këmë dha naj, pas e njëftu me mesajrën që marri puna nga Puqi, të nesma se po gratesi ako është. Kom shku dhe kam taku të hotel të kë lokali vetë, Olimpiku, Tira. A ti ndodhë se dhe vlaj vetë fatë bardhe. Dhe mas i këmë thënë shu shu, sa i e tita se gjithë shka me fjellë. E kam ba, unë shumë kisha interesin që të bëjë dhaj me fjellë punën ti, me kuptonë. A që i këzu ishe sa të thirte o babuq, o babuq, duke përqafu vlajtë. Pa e shpredhe në për një është tjera. Po këto nuk janë fakte në proces gjysor, shprejhë të njërzit e tjera pa, dhe të biseda. Në këto 8 vite, a keni patur kontakte me të, ka ardhur të takoj, pjestarët tuaj familjes me pjestarët e tjera për matë vetë, keni patur në kontakt në gjithë të periudhë? Po. Në qëfar mënyre? Karë më Borrell, mas 4 vjeqë, një dyjerë. Karë dhe këto vjetë, një dyjerë karë më Peqin. Dhe... Karë dhe të takoj në burë, thonë. Po. Dhe thoshte, me marë vesh dikush, me marë vesh dikush, o thuj që
vjen me fjalë që të sigurohet me fjalë se kjo kishte njëri të afër, e kupton? Gjën sigurisht, vjen me marrin fjalë që të sigurohet që s'kam gishtu në atë punë, e kupton ti? Nëse ne kishim më bete tjera. Kam kontaktuar me të vazhdimisht. Po vërtetohen ndjenjet tuaj nga hyrje dalje në burg që ky njeriu ka takuar është po të shënohen gjallat. Mendoni pra që keni këtë provë për t'ja vërtetuar drejtësisë? Unë kam dhe prova tjera. Si për shumë? Unë i kam dërgu shumë letra atyre. Kujtë? Zëtnis, në merit. Në shumë letra i kam kërku logari. Kam kërku logari. Kujtë ja kam borsh këtë burg, filani, u bra për ty. Se së përgjigjesh. Sa i herë jep të 1 milion lek, 7 muaj mbyll të telefonin, 2 me lut një anë, 1 muaj ditë resht me të hedhë dy karta në telefon, se në ko gjishim i fjallë, një mojë ditë reshtë me 2-300 lekëshe, e kupton? Pra thëmë që gjatë kohës që ndrimi tuaj në burg, e ka për, ju kam bajtu një farë mënyrë, ka për pakesa ka shiush. Po. Po si për të toni të gjëra? Po ka i telefoni. Ka telefon. Të verifikoj për gururia. Unë dhiri para të mosh, biles, para Para 3 javë, ose gjithë të i kam dërgu mesajë mes natës. Ati, gjeri me datë 18 orë, që s'kam pas telefon dorë, më kam komuniku ditë natë me ta, mesa mesa. Dhe numër, 69-20-22-0-0. Dhe numër atë e mi, të japë. Që du, pasaj ne kemi në zakonët je në anë tona, për të vërtetu një gja, kemi një loj B, që e thëmi ne. A i vlaj vetë, i vlaj viktimes. A i më shumë rritë në frënjët rrugë e mu, pa i po të dhej me verifiku, pak të mi fjetë para zotë, se për drejtësi nuk e di onë se se shkërë mi fjetë gjanët, Letë mledhit një orë pa një orë dhe letë vitë bëj bejaj. Po po një bejaj, onë dhe i kërkëj mi fjallë o drejtësisë me burgim përjetëshëm. A edhe vlaj vetë. Lësë onë bëj bejaj që nuk e këmë dherë asë i pikë gjakë. Maks lartës, asë kom shti, asë e kom djekë bashmenipin. Zotë i reqi, pëse dhe në sotë fisni ka shmë pas ka që vitesh, ka patur kërkesa të vazhduash nga media për të marrë intervjistën tuaj? U lova. Mos ka lidhje me në një prapasken tjetër, me një histori tjetër që nuk ka dalë në dritë edhe mund të si e pasoja dhe më të rënda, apo thjesht keni vendosur që jeni lodhur nga burgu? Jo, jemi lodhur në zotit. Semana e me prapaskena, me intriga, me poshtërsira. Në momentin që të rëndësoni direkt t'i kësë i urdërues të një ngjarje shumë të rëndë, keni dhe një emër autori. A keni marrë kontakt me institucionet që ju të Të merni statusin, të pendoheni, të rëfeni dhe të hidhni dritë në pikë të histori? Nga që kisha dha mene përfundimisht, që juftova dhe ju si media, mund të ketë një javë ditë që i kam dërgu një letër, rekomande, nuk e di është 4.000 ca lekë prokurorit përgjithshëm. Ku i kam kërku, që pas ka shkosh, kërkoj me i fjellë që të thëndur të të. Keni marrë përgjigje? Nuk kam marrë përgjigje akoma, dhe i kam shkruajtur në letër që dhe dhe me djeni dhe shqyqirë që ka arë një zërtëri, si që është i Donald Lu, ambasadori, që në shqiptarë kemi ngellë mu për plasë të kaj, se së përgjëm drejtësi i kërkone, kemi ngellë mu për plasë, kam thënë që dhe dhe në djeni dhe ata, faktikisht, atën, se kam në djeni unë, se Bolë halë e kanë ata. Nuk ku marë përgjigje. Ka në një zyrtar tjetër që keni kontaktuar, nëse mund të thoni dhe keni rëfyrë këtë historinë? Unë kam rëfy shumë gjana që po t'i dish, po t'i di dhe po t'ket drejtësi, do të mu hap një burgeri në Shqipëri. Si për shumë, mund në thoni një këtë tyre? Për shumë. Unë kam jetu
botën e krimit, kom pas kontakte, kam jetu me fjallë me... me gjithë ishë bandat e Shqipërisë. Kam jetu. Di shumë gjana. Një pjesë të gjëra po kam rëfy, po nuk ju kanë interesu. Ja, kanë rëfy kujtë? Unë sot nuk du me përmen emra. Oficerëve të lartë policisë. Si atëherë, si tani. Po kur... si shtonë krimi, si lidhë me politikën, s'ke ku të gjeshtë drejtsinë. Faktikisht, ina rama si kam kërku, kur ka fillu hetimi në Burrel. Se në fillim me shumë në krimet e randa, si gjithmonë si që kanë ves, me shumë akuzat, në më të ndryshmet. Shqyqyr që në dha drejtësia, ty, rranë akuzat dhe ngelli vrasja e implikimit në Burrel. Dhe ku shkova në Burrel, kësa kam shku, kam fillu dhe jem kërcënu, direkt. Nga i dhokë, unë ishte i vequ, më vëdhën prokurori, pëse kështë shku. Më vjen një person me i fjellë dhe më afronë telefonin, urdhëra, thotë, po do me folë filani. Zuba Burrelli, sot sa së zdu me përmene me. Në vazhdim do t'i përmeni nëse dhe jetë nevoja. Edhe oficerët, edhe prokurorët, edhe gjithë. Kështimi i parë ishte që je burri malësor, kujdes, e kuptonë, Po, dhe kush po, shua po, bënde këto kërcenimet? E? Kush shua bënde këto kërcenimet? Një Burrels, që jeton Tiranë. Po ti nevoj edhe të ku jemi fjellë edhe ti mi fjellë të marim shpirtin, pas kisha frikë për vete, ose unë i këmë dhëmë provot e mija mi fjellë, që sa një frikën. E kuptam, po. Gjithmonë bërë se fjallë pra të të pjallë, se njëri i tjetës më shëndelë. Nuk ishte kjo, ata bën punën në vetë mi fjellë, si me bë para pritë. Zotris që thuti, cila është prova, nëse ka një polici korekte, një prokurori që lëshe urdhën, po t'i bëni kontrolë shpi, mund t'i gjejë shumë letra, të mijat, ku t'i kërkoj llogari, t'i kërkoj llogari për të akuzë, dhe me provë s'ka. Ka dhe një dy deklaratat mijat që ja kam dhanë unë, e mërgashti, që ja kam përshkru në gjarën, si kërkotëm i fjellë që t'i ketë për një rast më i fjellë shumë brojtë, ja kuptonë. Unë edhe është deklaratat se në finalit dhe gjithmonë ka mendu që a i kanuni, a i beja është më e forë se gjithja, se është atë breza, a i ka dhanë provat. Nësë në trim vjene bambe, unë i kërkoj me i fjallë që ka të sotë automatikisht të mdrejtë. Aktualisht, ta të galëm të të besëve të zakonive të kanonit, aktualisht ju jeni izoluar në Drenove dhe a mund në thoni nëse rrugën i keni frikë, si është siguria e rrëthjush? Faktikisht, kom pasë me fjallë mbrojtje. Nga kush? Po, nga institucioni. Dhe pëse të zboj aero, se të dalë. Me i lovë mi fjalli vequ, asë një loj aktiviteti, së legjë, një ditë në mbyllë në lovëm, absolutisht asë një aktivitet tjetër. Nuk kom pas probleme, rruhëm, normalisht që rruhëm. Në rezulton nga vërtime tona, si gazetar, që ju keni patur transferim të shpeshta, në një burkë në tjetëri. Pse ka ndodhë, për cilat arsye me ndonë, janë një kërkesë në tuaj, apo me institucionit? E fundit që ishën fushkru i unë, nuk e di unë se ka informu unë, vetëm u dha një urdhë automatikisht që rrezikohet jeta me fjallë. Ndërsa jash kamerës, më të asem me fjallë arsyen, se nuk i përket që është stonë, në kuptonë. Nuk i përket që është për që flasim. Automatikisht në largu unë, një zëllime isha unë, dhe më sallat të më drenohë. E që të ere s'kam lëvisë. Po shumë të lëvizë Burrel, Peqin, Burrel, Drenov, Burrel, Burrel Fushkruj. Keni përklasje me ne i dënuar këtu brënda për brënda bubut? Po, për dirësa, fajnë pjesë asë lojë aktiviteti, kuptush me gjamë.
Jo vetëm këtu, po gjithë burgjet. Edhe pse mund të mos na thonë emrin, a kanë një emër konkret që ju i druni, keni një farë mënyre frikën se mos ju godet në moment të caktuar? Po s'bo t'fjela për t'goditë, se për t'goditë nuk për... Nuk për vrasin mene në rrumi i gjanave tjera, ushqime dhe... gjanave tjera, këtë kanë. Për t'goditë është pojbim nga le, dhe t'godas njerë, dhe t'godas është dyherë, dhe t'godas dyherë, dhe t'godas është njerë. E është një diçka që nuk në shqetëson. Zoti Reqi, në një shkres të ministrit të brendshëm Selim Tahiri, ju rezultoni si një ndër personat e dënuar i cili ishit planifikuar ose më saktë kishit rënë dakord që ta ratiseshit nga vugu i Drenovës bashkë me Ema tashmë ditur publik, Kadmir Tafili, Fran Marashi e tjerë. Përse nuk në largua, që farë ndodhin atë kohë? Unë në këtë burg, para ratisës, ka marrë në dikun nga gushti 2013-ës. Në siguri të lartë, kisha ullë siguri në Pëqin, edhe trasërova e dhe tu. Po, varet një fjellë të kë një riu. Mundës të më thalë, e ketë direkt hapa më slevisë. Kemi patur oferta për të nërguar pyete konkrete? Kemi pas. Në nërin nga 6 të aratisurit, ju ka kontaktuar dhe ju ka ofruar që ju të aratisesh në bashkë me ta? Jo, jo. Oferta direkt s'kemi pas. Po si? Po s'kemi pas. Unë pak këm njohi me Franin, pak me Gzimin, me mirë s'kem pas. S'kom pas në njohje në i gjë. Se si rezulton ati, se di. U e më njëri që sot të më apesh dherë në burgu, dështu të kemë probleme me drejtsinë. Po pse u përfolje në ju e tërë? Po, këndi që unë. Po s'kishe si të kishtë oferë, se unë isha sigurit zakonsh, ma të ishe sigurit lartë. Cile kishtë oferë të në? Unë. Një mujtë ditë kam nejtë me fjellë sigurit lartë dhe pas e kalohë në sigurit zakonshme. A erë dhe vendimi nga drejtërije burgjeve, që e kështë përëshin gjygata dhe kaqë. Ju keni qënë për një kod gjatë në biznes parë se të arrestoheshit dhe dënoheshit. A keni njohje në politikë? A keni njohje në politikë? Jo. S'kemi pas kur dhe s'kemi. As du të kemë. I përkrisin në i krakë politikë? Kemi ndimu, bol. Kemi ndimu. Që në 96-ën deri në 2001-ën, që t'jemi sinqertë. Me vonë, nuk është. Kravë politikë, s'ke kujti përkasi sot më fjallë. Ma që sa shojme dhe gjojme i fjellë, se avlenë me i fjellë, se avlenë si gjë. Kemi një mundë, si nga në ekonomike, si nga në fizike, ditë e natën, për deputet ndryshim që kanë fitu mandat me i fjellë. Më thatë pak më parë që gjëndje ju e ekonomike është e vështirë, në faktë nga një leximi thjeshtë në rreth jush rezulton që kemi patur bizneset shumëta si familje. Qëfar në ndodhë, ka falimentuar për bizneset? Po normal që falimentuar për bizneset, se njëri s'ngeli, gjithë shka shkoj drejt rënimit, ata ishin bizneset që s'kundi mashin gratë dhe fëmijin, përshu që ikën dhe ata me fjellë bashkë me dhe vështjesit tjera. Besoni që prokurori përgjithshëm dhe instancat dhe tjera do të marim konsiderat kërkesën tuaj për të rëfyre për ngjarje kriminale? Keni pra një shpresë? Po shpresë është, po të shojë. Deklaruat pak më parë që përshka të kohë gjatë të bashkëtesës me njërës njohë në botës krimit, ju dini shumë detajet e të krimeve të ndryshme. Shumë të randa.
po flisni për krime që i përkasin vetëm të shkuarës, apo edhe gjëra që kanë ndodhur gjatë kohës që ju jeni në burg, që ju keni qenë izoluar? Edhe kohës që kam qenë izoluar. Mund ta thoni diçka më konkrete, bëhet fjalë për mundësitë e temave të biznesit, të krimit, të politikës, për çfarë më konkretisht? Po, biznesit, politikës. Sigurto. Keni prova për t'ja rrëfyrë drejtësisë? Po. Në kundërim statusit do ta bëni një gjë tjetër? Të pak të slushme. Po, e statusi o bësi legjenë, për kë kam më humë më filë, para kujtë, po kam më të rëpërruun më filë, kuptimin e saj se njërët nga njërën ba nga i sedri, ke prasish, shumë ka ngellë mund, mësë më ka ngellë në shok në e mike, e da njëri më filë që o të rëpërruva para ti, e i punë statusi të rëtë bëllë legjenë, dhe shi të hinsh atine që ti unë, duhet një 18 vjetë më marë me gjyqë. Vjetetë, se kam bëhë unë për 18 vjetë. Se këtu nuk është puna, se i afrojmë prova tjetërit, të nëzirët, mba bjekë qirja, kuptan, kur vjen momenti për shemë të merë të qanë para gjikatës, të i bëjë 18 vjetë buqë, kanë buqë mu marë me statusat e tine. Kuptan. Dhe sa vite të një këtan të buqë të një? Tregon matematika vetë. Besoj keni përfituar nga amnistia nga ujë? Po që amnistia, një vit njerë kemi përfituar nga amnistia, që përfitim e shtjera këtë. Do atë rëthim dhe njerë në gjarës Maxim Lales, vrasës Maxim Lales. Ju thatë që jeni njeri që i keni futu në kurët. A i keni dëkuar me njerë falje familjes ti? Së kam pas kontakt dhe kurët me familjen e ti, dhe pse, kote funit për fjellë, i kam dërgu i mesar të vajtëve në dëlipit. Që intereso me i fjellë me qëtë vërtetën e vajtë. Keni marrë përgjigje? Jo. E ndjeni të nevojshme të i kërkoni falje? Pra të pjesën tuaj të falje që kërkoni? Për pjesën time normalisht i kërkoj falje. Kërkoj falje me sinceritet. Jo, po puna është që të shkoj zhegja të shkoj venin e vetë. Ndiheni penduar për atë që ka ka ndodur përvashti si e thone si një ekzekutori, por ndërko jeni një farënyre një qishin të shirë. Unë kam thanë që në fillim, jem dënua që shumë për i diçka që nuk më takon me i fjellat shumë. E kam deklaru gjithë në e kutonë. Për pjesën time me i fjallë, pra në fajnë ngrej duhet para drejtsis, para zotit dhe para familjes të vitimës, nësa strumulari, urdhërusi, po shijet jetën se ka miq politikan, ka miq prokuror, që unë i ka me emra. Me emra, të një tijës, unë i një fëdhësit e kam sa ti personi. Kom një jetan që një më da. Po, jënë momenti, si mësë respektu është jetëri. E shgëdjen, normalisht. Kur është herë fundi që këtë një përkua? Kë? Personë që ju akuzonë si u dërruas? Ka qenë vera e 2000 14-ës bëse këtu. Këtu dhe takimi është bo të vloma që bëjë gjithë familjarë, pa të ditë nuk ishte takime familjarë shumë. Se zakon ishte më shumë vloma shumë, si qemi ne. E ka qënë takimi shumë, këse komunikime të kemi majtë shpeshtë të në stopë. Dhe që e dhe thamë në të kohë? Po e thjeshtë kishtë armën pa. Mos në base ka patur si që dhim thjesht të takojt një shmik të vjetër? Po tani, atër e dina e erdi, bisa dum. I ku premtej që do ndimoj, kaq. Të ndimoj si? Të ndzir nga burgu, apo për të mbarë? Për dal nga burgu, për t'ju... Në burgu për jetoj njerëzit në qëllë edhe pa... Edhe pa... Pandima, mi fjellë.
Erdhe me ndimu, për një gjithë ka punë. Dhe si të nga punë gjithë tjetë? Punë, në përmi gjikatave. E vërteta është se aji nuk ka dashë. Fjallë me përdori keqë. Kjo është e vërteta. Së unë i këmë thënë shumë me erdhe letra. Ti ishte vla jo që dë boshe, ti ishte një bi jo që dë boshe, ti ishte filan shok, se ka shumë shok. Shok si vetja. Që dë boshe, dhe funi këmë thënë, apo përfitove dhe fjenë nga unë, se s'ka njëri jashtë që të të kërkë logari. Kusë s'ka njëri jashtë që të kërkë logari, të të dajtë këtu zëti. Të shi, o boje, ose kemi punë tjera bashkë. Përveç kërkesës që ju ka bërë për së shtatë për të ekzekutuar me Maksim Lalin, në keni patur, nga ky persona apo persona tjera të një ofertë tjetër për të bërë në një vrasje apo për të bërë në një shërbim për logaritë të tyre? Po, nga ky person. Mm-hmm. Po, sot po të thëmë, nuk du me folë me i fjallë, sot, me përmene e vetë. Jini gatë që t'ja rëfeni vetëm në drejtësisë? Drejtësisë dhe medjes, me moment tjetër. Se unë e di që e dhe reagojë, në është të dëmëzirë nga ta letrat e mija, por litë nëzirë, nëse ka policia dhe drejtësile, që kënje të be kontrolë para se me dalë ke intervista, be kontrolë shpi. Se i gjë shumë letra. Ja kemi kërkuar, prodhurojt për gjithëshëm, këto gjërë që porë thoni, dhe në një keni rëfyër dhe keni kërkuar të kërëjë vërpime? Po, s'ka ardhjeri. Pres. Po, pres. E sa i përket procesi gjysor, aso kohë ju keni pëmbullur fort se nuk keni ekzekutori, ma tje keni pretenduar se natën e krimit keni qenë shëqërinë e ishë bashkëtuses tuaj, po, shtetas e Bulgare. Po. Në fakt, në zgabohem e rezonja në fjallë ka dhe në dëshminë e saj. Ma tja së kohë të thaj që është pikrisht ajo që ju shiti dhe ju nga ka pahekurave. Ju keni marrë në një me të shtetase? Unë nuk kam asë një marrëdhënie me të shtetase. Ajo asë të kumë shiti, punë media shta, asë nuk ka deklaru. Asë gjë. Deklarimi e saj ka qenë ditët që unë këmë marrë me fjallë, këmë marrë vendimin, gjykatër Burrelli, kryetari gjykatës Artan Qupi, me patë premtu që dhe bë një lidhje me që e thonë saj satelitore dhe personin. Mm-hmm. Kupto? Nuk e bani, kërkej numrin e morin telefon dhe ka folin telefon me ta, në salë gjyqit. Tha, di ka mirë Shqipë, tha. E kuptam? Ka që ka qenë. Po pëse i shkëputët në ardhe një Po i shkëputëm se... I jetë atë banë që të shkëputësh. I ku u lofë dhe ja u lofë. U lofë me ne. Bingo, ju di ka patur disa aksionerë në zgabohet. Po. Keni me kontakte me ta, me aksionerët e tjerë? Në zgabohet me stile ka qenë dhe kushërinë. Ju s'kam asëlloj kontakti me të. S'kam se njerëzit janë të dobet. E i kushirim, pas e bani ca shpifje, ca budalishe me fjallë, se shtiri i dobet, atë e din me fjallë ata që njojnë nga afer. Bani gjanë më tullet, më zgjedhjet e 2013, shkoj dhe kandidojnë për Shkopi, për ne ishëm me Hasëmri, si me kanë thanë se në burë bërë dhe gjithë shka, kam bise du me fjallë me hasmi që mos kam qenë në eri përshri, së merë me ta, kuptan, e tjere tjere. Po pëse i gjukoni në këtë aspekt? A nuk me ndonin se pas ka shumë vite shka ardhë kuha për të shuar mos në veshjet dhe konfliktet me sfiseve tua, gjurave tjere? Të një o së përkërkëm i fjallë sot shurje, debate, gjakmarje e hakmarje. Më sot për diskutojmë i fjerë për një krim që ka marrë 52 burë në Korris me provat manipulume, 2 vjetë
e ca, dhe sa për dini, që të dini ju, a di që rëdhura vlaj, mas 2-3 dish mund kanë zhjetë person kërkim për këtë problem. Êshtë bo loja, kupton. Êshtë bo zhëgjë, është pregatite, kupton. E që ishtë i urtë, i mbyllën shqit, ki që është pak, semi kushe di se qarë, ne? Kushe mrena. Njerë, genë si qano, në ca prova, budalishe. Pastaj një zi se feri, pastaj shkën burrel në imë tota. Në imë tota pytja parë, prokuror, o nuk e di se, ja kam kërku i në ramës në trimin e prokurorit, qëtë momentin e parë, mund të kam qërë dishin shkresë, i në ramës, nuk i përgjigjëm të i prokurorit. Pytja parë në imë tota, a më njefë mu. Jo. Unë thët njefë të jithë, po unë thët nuk pysh për një rjesë, me i pas të brirët kashtë, ose ja për dres tjetë, dhe shumë s'pot marvesh. E një filanin, thët mu, i më lalën. E një, po filanin, po më përmenjë të gjithë emrë që ishin me i fjerë të implikuar me këtë gjanë. Akuzosh për vrasin e Maksim Lalës, më ka thonë. E pranun akuzën, jo. Din kush e ka vra, po. Këto jë shprejt e mija. Fol, nuk flasë për atëje. Po, njëm gjeku me ata provat që kanë djenë, kanë manipulu. Gjishë mund të anuma telefoni, kja në tene ka dhamë tu, kja ka dhamë tu, kur unë, këmë qenë me fjernë po kretikës. 300 numra telefona është në të kosa, së kërë registroshë, ma shëmë lëllë e numre, së lëllë e gjanash. Ata i dhe ku për numrat e mi. Ne nisëm intervjisën vazhë duke folur për vrasin e vajtë tuaj dhe duhet të mbyll pikërisht me këtë. Në momentin që ju lini që lit, a do t'i vinë pas dhe do të kisni në dyrët institucioneve për të quar para drejtësisë njerëzi që vranë vajtë tuaj? Po, po. Se të mbej hasmi 15 vjetë, 20 vjetë burgë, halala ka. Po e vuj vetë. Të mbëj 15-22 burë të thata. Pra do të përpiqeni që da të rgoni? Po. Po me këtë drejtësi që do të thoni është drejtësi që vepronë e manipuluar, besëm e se dhe dini? Po në shpresim. Qenë dhe të jashtë ja dalë. Qenë dhe të jashtë ja dalë. Unë ju falenderoj që pra në matë flisnit. Edhe unë shumë ju falenderoj, me qësë më dhe rasi, që e të gjësë. Për momente s'kemi që të themi.